Trajneri kroat Jeronimo Sarin e ka nisur me kom të mbar aventurë në kryet e skuadrës Kuqe Blu të basketbolit, që në ndeshjen e parë zyrtare Vllaznia ka regjistruar fitore në kampionatin shqiptar. Madje këtë e ka bërë në një fushë kundërshtare si ajo e Kamzës. Dhe ajo çfarë bën përshtypje është rezultati shumë i thellë që skuadra që i drejton ka fiksuar ndaj vendasve të Kamzës, të cilën e ka mundur me shifrat 158. Ndeshja në fjali përket javës së 14 të kampionatit kombëtar, ku pas kësaj jave ajo tashmë është në vend të dytë me 23 pikë kundrejt 27 pikëve që ka skuadra kryesuese e kampionatit Tirana. Referuar ballafaqimit më të fundit me Kamzën, një rival që në fakt në sfidat e tjera të mëparshme ka dalë vazhdimisht fitues në përballjet e fushës së saj, duhet thënë se Ksera dhe Kuqe Blu kanë qenë gjatë gjithë lojës dominues të takimit. 9-26 kanë qenë shifrat e periudhës së parë në favor të Vllaznisë, rezultat ky që ka befasuar tifozërinë vendase, e cila duke parë që edhe periudha e dytë ka qenë nën didaktin e shkodranëve, të cilët e kanë fituar edhe atë me 26-14, kanë kuptuar se me atë diferencë për 29 pikësh në përfundim të pjesës së parë, skuadra e tyre ka krejt të pamundur të rivalizojë Kuqe Blu. Edhe pas pushimit basketbollistë shkodranë, ndër të cilët spikat sidomos amerikani Palmer me 21 pikë të shënuara, vazhdojnë ta kenë lojën nën kontroll. Kështu pasi fitojnë edhe dy periodat e kësaj pjese 20-22 të tretën dhe 15-26 të katërtën, fitojnë me shumë merit të gjithë takimin me rezultatin e thellë 58-100.